Gjesti dhe Egli janë ulur pranë njëri tjetrit, të përfshirë në një lojë me dënime, e cila po bëhet gjithnjë më sfiduese. Ata qeshin dhe ngacmohen me njëri tjetrin, ndërsa të tjerët i shikojnë me kurreshtje dhe argëtim. Gjesti, me një buzëqeshje djallëzore, e shikon drejt në sy Eglin dhe i thot: "Dëgjo, po e bëjmë më interesante këtë lojë. Nëse humb, do të flesh me mua sonte. Çfarë thua, a ke guxim ta pranosh këtë sfidë?" Egli e shikon me një shprehje të befasuar, duke qeshur dhe tundur kokën. "Po ti çfarë mendon? Që unë do të pranoj një dënim të tillë? S'ka shanse, Gjesti. Harroje." Gjesti qesh dhe ngre supet, duke e parë me një shikim sfidues. "E po, nëse je kaq e sigurt që nuk do të humbësh, atëherë s'duhet të shqetësoj ky dënim, apo jo?" Egli shtrëngon buzët, duke e parë me dyshim. "Ti thjesht po përpiqesh të më provokosh. Po mirë, nëse e do kaq shumë këtë lojë, le të shohim kush do të fitojë." Lojrat vazhdojnë mes tyre, me një tension lozonjar që rritet nga momenti në moment. Banorët e tjerë fillojnë të ndjekin me vëmendje çdo lëvizje të tyre, duke komentuar dhe duke bërë tifo. Gjesti duket i kënaqur me situatën, ndërsa Egli përpiqet me të gjitha mënyrat të mos humbas. "Ke kujdes, Egli," i thot ai, duke i dhënë një shikim ngacmues. "Po të shoh që po djersitesh, mos ndoshta po ndjen frikë nga dënimi?" Egli i kthen një vështrim sfidues dhe i buzëqesh me ironi. "Gjesti, unë nuk humbas lehtë. Prandaj përgatitu ti për një dënim, sepse sonte do të jesh ti ai që do të pendohet për fjalët që tha." Të gjithë qeshin dhe loja vazhdon mes tyre, duke e bërë natën më interesante dhe më të mbushur me emocione dhe ngacmime të vogla mes dyshes. Egli, e acaruar dhe me një shprehje të mbushur me nervozizëm, i afrohet Gjestit me hapa të shpejtë. Ajo e shikon drejtë në sy, ndërsa duart i dridhen nga inati. "Nuk mund ta përmbaj më zemërimin dhe shpërthen. Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë, Gjesti. Nuk e kuptoj si mund të sillesh kështu, si mund të luash me ndjenjat e të tjerëve pa u menduar 2 herë. Gjithmonë mendon vetëm për veten tënde, për lojën tënde, për qefin tënd. Ti nuk di të jesh i sinqert, nuk di të tregosh respekt për askënd." Gjesti e sheh Eglin me një shprehje të ftohtë, duke u përpjekur të mos reagojë menjëherë. Ai e tund kokën dhe buzëqesh lehtë, si për ta provokuar më shumë. "Egli, po e egzageron si gjithmonë. Çfarë problemi ke tani? Çfarë të kam bërë kësaj here?" Egli e shtrëngon nofullën dhe e sheh me përbuzje. "Ti gjithmonë bën sikur nuk e di se çfarë ke bërë. Ti tallesh me njerëzit, i manipulon, i përdor për qëllimet e tua dhe pastaj i hedh tej sikur të mos ken fare rëndësi. Unë nuk jam lodra jote, Gjesti. Nuk do të më përqeshësh më, nuk do të më përdorësh më për lojrat e tua idiote." Gjesti ngre vetullat dhe bën një hap drejt saj. "Egli, hajde qetësohu. Po bën shumë zhurmë për asgjë. Unë nuk të kam bërë asgjë, por ti thjesht ke qejf të krijosh drama nga hiçi." Këto fjalë e bëjnë Eglin të shpërthej edhe më shumë. "Drama? Ti guxon të thuash që unë po bëj drama? Gjesti, ti e di shumë mirë se çfarë po bën. Ti e di shumë mirë që sjellja jote është e tmeshme. Nuk ke respekt për askënd. Ti vetëm do të tallesh me njerëzit, të provokosh, të luash me ndjenjat e tyre. Por mjaft. Nuk do ta lejoj më këtë." Gjesti pshërtin dhe kthen shikimin në anën tjetër, sikur nuk i intereson fare. "Egli, nëse mendon se unë jam njeri i keq, pse vazhdon të merresh me mua? Pse nuk më lë rehat?" Egli shtrëngon duart në grushta dhe tund kokën me zhgënjim. "Sepse më ke lënduar, Gjesti. Sepse unë të besova dhe ti ma shpërbleve duke u tallur me mua. Dhe tani as nuk e pranon." Tensioni midis tyre rritet. Banorët e tjerë fillojnë t'i vështrojnë me kurreshtje, duke ndjerë se kjo zëng nuk do të përfundojë lehtë. Egli ndihet e tradhtuar, ndërsa Gjesti, me sjelljen e tij të ftohtë dhe të pashqetësuar, vetëm e nxit më shumë zemërimin e saj. Gjesti, i penduar dhe me një shprehje serioze në fytyrë, i afrohet Eglit me hapa të ngadaltë, duke e parë me një vështrim të bullë. Ai merr frym thellë dhe, pas disa çastesh heshtjeje, më në fund e thyen atë.
Egli, thot ai me një ton të ulët, duke u munduar të gjej fjalët e duhura. Dua të kërkoj falje. E di që nuk jam sjellë siç duhet me ty dhe që të kam lënduar me fjalët e mia ke pasur të drejtë në shumë gjëra dhe unë, në vend që ta pranoja, kam reaguar keq. Egli e shikon me skepticizëm, duke mos e fshehur habin e saj. Ti po më kërkon falje? Sinqerisht? E pyet ajo, duke mbledhur krahët dhe duke pritur një përgjigje të vërtetë. Gjesti e tund kokën me seriozitet. Po, Egli. Sinqerisht. Kam reflektuar për gjithçka që ka ndodhur mes nesh dhe e kuptoj që nuk duhet të isha sjell ashtu. Nuk duhet të akuzoja, nuk duhet të isha aq i ashpër dhe, mbi të gjitha, nuk duhet të bëja të ndihesh e keq. Egli, ende e pavendosur, pshërtin dhe e shikon në sy. E di sa herë më ke lënduar, Gjesti? Nuk është vetëm kjo herë. Ti ke bërë gjëra që më kanë vrarë dhe pastaj ke vepruar sikur asgjë nuk ka ndodhur. Gjesti ul kokën për një moment dhe më pas e shikon sërish. E di. Dhe për këtë ndihem keq. Nuk dua të humbas si shoqe, Egli. Nuk dua që gjithçka mes nesh të përfundoj me inate dhe keq kuptime. Egli e vëren me kujdes, duke vëzhguar çdo shprehje të fytyrës së tij. Pas disa sekondash heshtjeje, ajo pshërtin dhe tund kokën. Nuk e di, Gjesti. Nuk e di nëse mund të besoj sërish. Fjalët janë të lehta, por veprimet janë ato që tregojnë të vërtetën. Gjesti e vendos dorën në zemër dhe buzëqesh lehtë. Të premtoj se do të tregoj me veprime që kjo falje është e sinqertë. Dua që t'i rregullojmë gjërat mes nesh. Nuk dua që të kemi më armiqësi. Egli, megjithse ende skeptike, e ndjen një pjesë të saj që dëshiron ta besoj. Ajo e shen në sy dhe, pas një momenti të gjatë, më në fund i thot, shpresoj që këtë herë ta kesh me të vërtetë. Gjesti buzëqesh lehtë, i lehtësuar që më në fund kishte bërë hapin e parë drejt pajtimit. Atmosfera mes tyre nis të zbutet, por mbetet për t'u parë nëse fjalët e tij do të shoqërohen nga veprime të sinqerta. Egli, e acaruar dhe me një shprehje zhgënjimi në fytyrë, i afrohet Rozanës me hapa të shpejtë, duke e shikuar drejtë në sy. Zemërimi i saj ndihet në ajër, ndërsa zëri i dridhet nga nervozizmi. Rozana, unë nuk e di më se çfarë të besoj për ty. Ti je njeriu më i keq që kam njohur ndonjëherë. Gjithmonë bën sikur je mike, sikur të intereson për të tjerët, por në fakt nuk bën gjë tjetër veç se flet pas shpine dhe përpiqesh të helmosh gjithçka. I thot ajo me ton të ashpër. Rozana, e befasuar nga sulmi i papritur, e shikon me habi dhe pastaj buzëqesh me ironi. Egli, seriozisht po ma thua këtë? Unë flas pas shpine? Po ti vetë çfarë bën gjithë kohës? Apo vetëm kur e bëjnë të tjerët të duket keq? Egli shtrëngon në fullën dhe i afrohet edhe më shumë, duke mos dashur t'i lër hapësirë Rozanës të shmanget. Po, ti flet pas shpine. Unë të kam besuar, të kam konsideruar mike, dhe ti çfarë ke bërë? Më ke tradhtuar. Ke shkuar e ke folur keq për mua pas krahave, ke shpikur gjëra dhe ke bërë çmos për të më ulur poshtë. Rozana qesh me përçmim dhe tund kokën. Egli, ti je shumë dramatike. Nuk kam shpikur asgjë, unë vetëm kam thënë të vërtetën. Ndoshta nuk të pëlqen të dëgjosh se çfarë mendojnë të tjerët për ty, por kjo nuk është faji im. Egli nuk përmbahet më. Të vërtetën? Pse nuk ma the në sy atëherë? Pse kishe nevojë të flisje fshehurazi? Sepse e di shumë mirë që je e pabesë dhe nuk ke guxim të përballesh me mua. Tensioni rritet gjithnjë e më shumë. Banorët e tjerë fillojnë të kthejnë kokën nga ata, duke kuptuar se debati nuk do të përfundojë lehtë. Rozana duket e qetë, por në sytë e saj shihet një shkëndijë sfide, ndërsa Egli nuk ndalet, e vendosur për t'i thënë gjithçka që ka për brenda. Situata është gati të shpërthejë në një përplasje edhe më të madhe. Gjesti, me një buzëqeshje ironike në fytyrë, i afrohet Jozit, i cili duket i qetë, por në të njëjtën kohë i përqendruar tek fjalët e tij. Ai e shen në sy dhe, duke tundur kokën, fillon të flasë me një ton provokues. Jozi, seriozisht ti ende nuk e ke kuptuar? Loredana po të përdor për lojë dhe ti as që e ke vënë re.
Ajo është shumë më e zgjuar se ty, e di saktësisht çfarë po bën dhe si ta luaj këtë lojë. Ti je thjesht një kukull në duart e saj. Jozi e ngushton shikimin dhe tund kokën, duke buzëqeshur me përçmim. Gjesti, ti flet shumë, por më duket se nuk e di çfarë po thua. Loredana nuk është duke më përdorur për asgjë, ne jemi thjesht mirë bashkë. Gjesti qesh me ironi dhe i afrohet edhe më shumë. Po, sigurisht, ashtu mendon ti. Po të pyes, pse mendon se ajo gjithmonë luan me ndjenjat e tua? Një ditë të afron, ditën tjetër të shtyn larg. Ajo e di që ti je i dobët për të dhe po e shfrytëzon këtë në avantazhin e saj. Jozi bëhet më serioz dhe ja kthen me një ton më të ashpër. Gjesti, unë nuk jam budalla, e di shumë mirë se çfarë po bëj. Mos u mundo të më mbushësh mendjen me lojrat e tua. Unë e njoh Loredanën më mirë se ti. Gjesti tund kokën dhe buzëqesh sërish. Po pra, ky është problemi. Ti mendon se e njeh, por në fakt je verbuar nga ajo. Loredana është më e zgjuar se ty, ajo e di si ta manipuloj situatën dhe të bëj të dukesh si një i padobishëm. Dhe, për ta thënë hapur, ti po e lejon këtë, sepse je një budalla i mirëfillt. Jozi shtrëngon nofullën dhe bën një hap përpara, duke i bërë të qartë se nuk i pëlqen as pak kjo bisedë. Tensioni midis tyre rritet dhe është e qartë se ky debat mund të shpërthejë në diçka më të madhe. Banorët e tjerë fillojnë të hedhin vështrime drejt tyre, duke e ndjerë se situata mund të dalë jashtë kontrollit. Egli, e irrituar dhe e lodhur nga sjellja e Gjestit, e përball atë me nervozizëm. Syt i shndrisin nga zemërimi, ndërsa ajo e shikon drejt në sy, duke mos e fshehur as pak shkënjimin e saj. Mjaft më, Gjesti, i thot ajo me një ton të prerë, duke tundur kokën me shgënjim. Nuk jam unë lodra jote që sa herë të teket të vish dhe të tallash me mua. Gjesti, i habitur nga reagimi i saj, hap duart në shenjë mbrojtjeje dhe mundohet ta qetësoj situatën. Egli, pse po e egzageron kaq shumë? Unë thjesht po bëj shaka, nuk kam asnjë qëllim të keq, i thot ai me një buzëqeshje të lehtë, por Egli nuk bie në grackën e tij. Shaka? E njëjta shaka që e bën gjithmonë? Ja kthen ajo me ironi. Mendon se mund të më afrohesh kur të duash, pastaj të më largosh po kur të duash? Mendon se nuk e kuptoj lojën tënde? Gjesti nis të humbas durimin. Egli, nuk është fare kështu. Pse po e dramatizon kaq shumë situatën? Por Egli nuk dorëzohet. Po, ndoshta për ty nuk është kështu, sepse ti nuk mendon për ndjenjat e të tjerëve. Ti mendon vetëm për veten tënde dhe për lojën tënde. Unë nuk jam një nga ato që mund ta përdorësh sipas qefit tënd. Ajo merr frym thellë, mundohet të qetësohet, por zemërimi i saj është i dukshëm. Nëse ke nevojë për dikë që ta trajtosh si një kukull, shko gjej dikë tjetër. Mua më lër rehat, Gjesti, se nuk kam më durim për këto lojrat e tua të kota. Përfundon ajo, duke e lënë Gjestin të shtangur në vend. Gjesti e ndjek me shikim teksa largohet, i habitur nga intensiteti i reagimit të saj. Ndoshta për herë të parë, ai po e kupton se Egli nuk është më vajza që mund ta manipulojë si më parë. Loredana, e irrituar dhe me ton të ashpër, afrohet drejt Gjestit dhe e shikon drejt në sy, duke i bërë të qartë se nuk është as pak e kënaqur me sjelljen e tij ndaj Eglit. Me duart në bel dhe një shprehje të tensionuar në fytyrë, ajo nuk nguron ta përballojë me fjalë të drejtë për drejta. Gjesti, mjaft më me këto budallallqe. A nuk e kupton që po e çmend Eglin përsëri me këto sjelljet e tua? I thot ajo me nervozizëm, duke tundur kokën me shgënjim. Gjesti, i befasuar nga ky sulm i papritur, ngre vetullat dhe e shikon me një buzëqeshje të lehtë ironike. Pse po më drejtohesh mua sikur unë jam problemi këtu? Ja kthen ai, duke hapur duart në shenjë habie. Loredana nuk ndalet. Sepse ti je problemi, Gjesti. Ti afrohesh, pastaj i largohesh. Njëherë i thua diçka të bukur, pastaj e mërzit përsëri me sjelljet e tua të paqarta. Ajo nuk e di çfarë të mendojë më për ty. Dhe sinqerisht, nuk është e drejtë që ta mbash të lidhur pas teje në këtë mënyrë. Vazhdon ajo, me një ton gjithnjë më të ashpër. Gjesti shtrëngon buzët dhe shen nga larg, duke u munduar të formulojë një përgjigje.
Nuk është ashtu si që mendon ti, Loredana. Unë thjesht po përpiqem të ruaj një balans mes nesh, thot ai, duke u munduar të mbrohet. Loredana qesh me ironi dhe tun kokën. Balans? Po ti nuk e di vetë çfarë do, Gjesti. Njëherë thua që nuk do të lëndosh Eglin, pastaj sillet sikur asgjë nuk ka ndodhur dhe vazhdon lojën tënde me të. Boll më, vendos çfarë do dhe lëre rehat, ose tregohu i sinqert me të. Gjesti hesht për një moment, duke vëzhguar reagimin e saj. Ai e di që Loredana ka një farë të drejtë, por nuk do ta pranoj aq lehtë. E kuptoj që po përpiqesh të mbrosh Eglin, por unë kam të drejtë të sillem siç dua. Nuk kam bërë asgjë të keqe, ja kthen ai me një ton më të qetë, por ende sfidues. Loredana e shikon me zhgënjim dhe bën disa hapa pas. Po, mirë, vazhdo kështu. Por mos u anko kur ajo të kthej shpinën përfundimisht. Sepse nëse vazhdon kështu, do ta humbasësh Eglin një herë e mirë, thot ajo, duke e lënë të menduar, ndërsa largohet e nervozuar. Gjesti mbetet në vend, duke menduar mbi ato që Loredana sapo i tha. Edhe pse nuk e pranon me zë të lartë, thellë brenda tij e di që ajo ka një farë të drejtë. Një moment i veçantë dhe i papritur ndodh në shtëpinë e Big Brotherit, kur Gjesti merr një surprizë të jashtëzakonshme nga ajri. Ndërsa ai qëndron i ulur në kopsht, duke mos pasur asnjë ide se çfarë po ndodhte, papritur, banorët fillojnë të ngrenë sytë lart, duke vështruar me habi diçka që po vinte nga qielli. Një parashut zbret ngadalë, duke u afruar gjithnjë e më shumë në drejtim të oborrit të shtëpisë. Banorët e tjerë fillojnë të brohorasin dhe të bëjnë zhurmë nga emocionet, ndërsa Gjesti, i befasuar, ngrihet në këmbë duke u përpjekur të kuptojë se çfarë po ndodhte. Çfarë është kjo? Kush ma ka dërguar? Pyet ai me një shikim të mbushur me kurreshtje dhe emocion, ndërsa parashuta afrohet dhe zbret butësisht mbi tokë, Gjesti vëren se ka një kuti të lidhur pas saj, e mbështjell me një fjongo të kuqe. Ai afrohet me kujdes, e merr në duar dhe fillon të hap ngadalë, ndërsa banorët e tjerë qëndrojnë rreth tij duke pritur me padurim të shohin se çfarë fshihet brenda. Sa po e hap kutin, sytë i ndriçojnë nga emocioni. Brenda gjen një letër me një mesazh të personalizuar nga një njeri i dashur për të. Gjesti, vazhdo të jesh vetvetja, të ndjekim dhe të mbështesim gjithmonë. Mos haro që nuk je vetëm. Shkruhet në letër. Bashkë me mesazhin, brenda kutisë ndodhet edhe një dhuratë simbolike, diçka me shumë domethënie për të. Gjesti e lexon mesazhin me zë të lartë dhe ndihet i emocionuar, madje i mbushen sytë me lodh. Ai nuk mund ta fshehë gëzimin dhe surprizën që i është bërë. Të gjithë banorët e përgëzojnë dhe e përqafojnë, duke e bërë këtë moment edhe më të veçantë për të. Ky ishte momenti më i bukur që kam përjetuar këtu brenda. Thot ai i lumtur, ndërsa e shtrëngon fort letrën në dorë dhe e ruan si një kujtim të çmuar, fort. Gjesti bisedon me Gertën në një cep të oborrit, larg syve dhe veshëve të tjerë, duke ndarë mendimet e tij për situatën brenda shtëpisë. Me një ton të sigurt dhe një shprehje të lehtë ironike në fytyrë, ai i thot Gertës se, sipas tij, Loredana është shumë më e fortë se Laerti dhe se ai nuk është as pak një lojtar i denjë për të vazhduar më tej në garë. Shiko Gerta, unë mendoj se Loredana është më e fortë se Laerti në çdo aspekt. Ajo ka një karakter më të fortë, di të luajë më mirë, di si të mbrohet dhe si të ndikojë tek të tjerët. Ndërsa Laerti ai thjesht ka mbaruar. Nuk është për këtë lojë, thot Gjesti duke tundur kokën. Gerta e dëgjon me vëmendje, duke e parë drejtë në sy. Pse mendon kështu për Laertin? E pyet ajo, duke u përpjekur të kuptojë më shumë nga mendimi i tij. Gjesti buzëqesh pak dhe shtrëngon supet. Sepse ai nuk ka strategji, nuk ka qëndrueshmëri. Ai thjesht ndjek të tjerët, nuk është një lider. Nuk di të bëjë asgjë për të qëndruar në lojë. Nuk ka luftuar kur vërtet për veten e tij, shpjegon ai, duke bërë një gjest me duar për ta theksuar edhe më shumë mendimin e tij. Gerta e dëgjon me kujdes dhe tund kokën, duke reflektuar mbi ato që po dëgjon. Ndoshta ke të drejtë, thot ajo pas pak, duke menduar mbi sjelljen e Laertit gjatë javëve të fundit. Gjesti qesh dhe vazhdon, beson, nëse Loredana dhe Laerti do të përballeshin në një sfidë, Loredana do të hante të gjallë. Ajo ka energji, ka forcë, di si ta mbaj veten.
Lajrti thjesht është duke u zvarritur në këtë lojë dhe s'ka për ta çuar dot deri në fund, shton ai me një ton të bindur. Biseda mes tyre vazhdon edhe për disa minuta, ndërsa analizojnë lojën e banorëve të tjerë, por një gjë është e qartë, sipas Gjestit, Lajrti ka humbur fuqinë e tij dhe nuk është më një konkurrent i fortë. Gjesti, i mbushur me një ton ironi, i afrohet Loredanës dhe Jozit, duke i parë me një shikim të mbushur me përçmim. Ai nuk mund të rezistojë dhe ndalet për të bërë një shaka të mprejtë që tregon për shpërfilljen që ndjen ndaj të dyve. Po, Joz, a e di ti? Fillon Gjesti duke folur me një ton tallës. Loredana, këtu e kishte puthur Gjestin, dhe tani sikur asgjë nuk ka ndodhur, vjen dhe të puth ty e di, ndoshta ajo mendon se mund të bëjë gjithçka dhe të kaloj pa pasoja. E di ajo nuk ka as tru fare, thjesht ndjek instinktet e saj. Loredana, e shokuar nga fjalët e tij, e shikon me sy të hapur, duke u përpjekur të kuptojë si mund ta ofendojë dikush në këtë mënyrë. Ajo fërkon fytyrën me dorë dhe përpiqet të ruajë qetësinë. Ti po flet si një idiot, i thot ajo, duke u munduar të kontrollojë zemërimin. Unë nuk kam asgjë për të diskutuar me ty, Gjesti. Çfarë thua ti nuk ka asnjë kuptim. Joz, i cili po qëndronte pas dhe nuk kishte ndërhyrë deri tani, duket i ngatëruar nga situata. Ai e sheh Loredanën dhe më pas Gjestin, duke u përpjekur të kuptojë çfarë ka ndodhur. Po çfarë ndodhi këtu tani? Gjesti, nuk ke të drejtë ta akuzosh Loredanën kështu, thot ai, për të sqaruar situatën dhe për të mbajtur paqen mes tyre. Gjesti, duke qeshur sarkastikisht, nuk e lë të kaloj momentin. Akuzoj? Jo, Joz, nuk po akuzoj asgjë. Po thjesht po e them të vërtetën. E di, Loredana mund të bëjë çdo gjë që i pëlqen dhe në fund do të vijë dhe do të pretendojë se nuk ka ndodhur asgjë. Po, është si një lojë për të. Loredana, e cila tani është më e acaruar, i kthen një shikim të egër dhe i thot, mjaft. Ndal. Nuk kam asgjë për të thënë për ty, ke të i kaluar çdo kufi. Gjesti, me një buzëqeshje të ngurtë dhe pa hezitim, largohet duke lënë prapa një atmosferë të ngarkuar me tension. Pjesa tjetër e banorëve po i ndjekin të gjithë me sy, të hutuar nga kjo konfrontim që po zhvillohej përpara syve të tyre. Loredana, e irrituar dhe me një ton të ashpër, i afrohet Gjestit duke e shikuar drejt në sy, e vendosur për të mos e lënë të kalojë lehtë këtë situatë. Gjesti, më thuaj një gjë, çfarë po bën tani? Sepse më duket sikur po luan një lojë të dy fisht. I thot ajo me një shikim të mprehtë, duke kryqëzuar duart para trupit. Gjesti e shikon me një buzëqeshje të lehtë, por Loredana nuk e lë të flasë. Ti ke bërë vetëm shaka dhe tallje me Eglin gjatë gjithë kohës. E ke hedhur poshtë, e ke lënë të ndihet keq dhe tani, pa pritur, e afron përsëri? Si funksionon kjo sipas teje? Vazhdon ajo, duke ngritur zërin. Gjesti merr frym thellë dhe mundohet të mbrohet. Loredana, nuk është ashtu siç po e sheh ti, unë thjesht. Jo, mos fillo tani me justifikime. E ndërpret ajo menjëherë. E ke lënë të vuaj, e ke bërë të ndihet keq para të gjithëve, e ke trajtuar sikur nuk kishte rëndësi për ty. Dhe tani, kur të duhet përsëri, e afron sikur asgjë nuk ka ndodhur. Kjo është hipokrizi, Gjesti. Gjesti tund kokën dhe flet me një ton më të qetë. Unë nuk po përpiqem ta lëndoj askënd, Loredana. Kam reflektuar mbi disa gjëra dhe kam kuptuar që ndoshta nuk kam vepruar gjithmonë siç duhet. Loredana qesh me ironi. Reflektuar? Seriozisht? Tani të erdhi reflektimi? Pasi e poshtërove, pasi e bëre të ndihet si një budallaqe, pasi i tregove të gjithëve se nuk të interesonte fare. Dhe tani pa pritur të ka ardhur ndërgjegjja? Banorët e tjerë fillojnë të ndjekin debatin me vëmendje, ndërsa tensioni mes tyre rritet. Gjesti duket se po përpiqet të ruajë qetësinë, por Loredana nuk ka ndërmend të ndalet. Ti je njeri që përdor njerëzit, Gjesti. Të pëlqen vëmendja, të pëlqen loja, por harrove që këtu nuk jemi lodra të tua. Egli meriton më shumë se kaq. Përfundon ajo, duke e shikuar me një shprehje zhgënjimi. Gjesti rri për një moment në heshtje, sikur po përpiqet të gjejë fjalët e duhura për t'u përgjigjur.
por është e qartë se debati nuk do të mbyllet kaq lehtë dhe se ky konflikt do të vazhdojë të trazojë atmosferën brenda shtëpisë.